Po, Arsen, ndërkohë sot pritej dhe masa e sigurisë për mjekun e spitalit të traumës Fitim Marku. Çfarë ndodhi? Aktualisht Fitim Marku pas arrestimit për afro tashmë po bëhen 20 orë ndodhet i shtruar në reanimacionin e spitalit të traumës, aty ku ai punonte si mjek reanimator, por edhe unëzor me pranga 2 ditë më parë për shkak të aferës së korrupsionit. Gjykata po pret përmirësime gjendjes shëndetësore të tij për t'i komunikuar kërkesën e prokurorisë dhe akuzën. Prokurori Drita Nushi ka kërkuar caktimin e një mase siguri arrest në qeli, por kushtet shëndetësore do ta pamundsojnë këtë kërkesë pasi ai ndodhet tashmë në reanimacion në kushte të rënda shëndetësore. Por nga ana tjetër, Report Televizion ka mundur të sigurojë edhe detaje për hetimin e kryer. Rezulton që të paktën Marku vetë pranon në përgjimet që ka mundur të sigurojë prokuroria dhe forca operacionale e policisë së shtetit. Marrjen e parave ku pas komunikimeve që ka me pacientin e kalon jashtë rradhe për të kryer një skaner, të paktën në materiale e siguruar nga Report Televizion bëhet fjalë që në një episod ka marrë 10.000 lekë, duke ja numëruar më pas pacientin 20, 40, 60, 80, 100 dhe Marku i përgjigjet me fjalët që këto para i ndajmë edhe me të tjerët.